51 vjeçari ishte duke pastruar nga degët e pemëve këtë rrugë, kur një tjetër bashkëfshatar e godet me supat në kokë. Pse po pret pemët e tokës time, i tha ai, dhe fundi debatit përfundoi me vrasje. Ngjarja ndodhi në fshatin Zdrajsh të Orenjës së Librazhdit. Viktima është Idris Byci, babai 5 fëmijëve, kurse autori i dyshuar është Fiqiri Haskurti. Pemët sipas banorëve pengonin qarkullimin e automjeteve. Ka qenë duke përnumëruar qeferi, kryplaku edhe ky indjeri. A shude, shkut ditë në spalë për sësi edhe ata nuk kam pa gjonë se si ka qenë puna, se kanë qenë makinë lartë. Vetëm kur u ka thonë që qënë një spital për deshë edhe ka që ti. I smurë ka qenë. Plëkojnë makinat kur kalojnë shumë edhe i prisë e krye plaku vetë, se më skecë ose këtu ka edhe i punëtor, po që të më skishte konflikte. Jo, nuk punon të ky kishtë marë për qefre këshu. Se si themi në plekti kishtë ardhë, si duket kishtë ardhë dhe minuti. Policia njoftoi fillimisht se Haskurti u largua nga vendi i ngjarjes, por jo shumë vonë u vendos në pranga. Ai qëndronte i fshehur në një shtëpi të braktisur larg fshatit. Sipas informacionit zyrtar, 51 vjeçari Idris Byci ka qenë duke pastruar rrugën në fshat, ku është përfshirë një konflikt verbal me 50 vjeçarin Haskurti, por sherri rezultoi fatal. Dyshohet se autori është i sëmurë mendor.